Ndërsa ndiqet për hapjen e trazirave në të gjithë Shtetet e Bashkuara nën vetë izolim nga zyra në shtëpinë e tij në Chicago, drejtori i Institutit për Shëndetin Global në Universitetin Northwestern, Dr. Robert Murphy, filloi të pyese nëse të gjithë kishin harruar papritmas se vendi po përballej me një pandemi të rrezikshme. COVID nuk interesohet për politikën, thjesht i pëlqen të kërcejnë nga një person në tjetrin, kështu që ju po e rrezikoni veten. Ishte një mesazh që kryebashkiakja e Chicagos, Lori Lightfoot, i bëri jehon në fjalimin e saj të përditshëm para publikut në ditën që ajo shpjegoi planet për të lehtësuar masat kufizuese në qytet, pavarësisht vazhdimit të protestave. That risk is real. It is present. Ky rrezik është real, ai është i pranishëm dhe do të jetë me ne për një të ardhme të parashikueshme. Ju duhet të merrni masa paraprake jo vetëm për të mbrojtur veten, por edhe të tjerët në rrethin tuaj, në shtëpinë tuaj, sepse tani jeni në rrezik të lartë nga infektimi me COVID-19. This is just setting us back. Kjo po na kthen mbrapa, pra në vend që të jemi në gjendje të kontrollojmë virusin siç kishim shpresuar, tani ai do të qëndrojë në të njëjtin nivel ose do të përhapet pak më shumë, sidoqoftë që të jetë, kjo po e shtyn periudhën e kontrollimit të virusit. Way down the timeline. Rreziku i rritjes së dhunës dhe shkatërrimit bëri që Departamenti i Shëndetit Publik në Illinois të mbyllte përkohësisht objektet e testimit për COVID-19 në komunitete, duke vonuar njoftimet për rezultatet pozitive të testimeve dhe duke ndërprerë aftësinë e komunitetit mjekësor për të monitoruar përhapjen e virusit. Pa dyshim që do të ulet numri i rasteve të raportuara sepse ne nuk po testojmë aq shumë njerëz. Njerëzit kanë frikë të dalin, ju nuk mund të shkoni afër qendrës së qytetit, njerëzit po qëndrojnë në shtëpi tani më shumë se kur. Kur të pushojnë protestat, profesori asociuar i sëmundjeve infektive në Universitetin Rush, Dr. Michael Lean, thotë se niveli i rasteve pozitive nga testimet ka të ngjarë të kthehet në shkallën para protestës ose më lartë, por nuk do ta mësojmë menjëherë ndikimin e trazirave të fundit në Shtetet e Bashkuara në përhapjen e virusit. If there's any spike, it may happen, you know, sometime about a week or two. Nëse ka ndonjë rritje të rasteve, mund të ndodhë diku rreth një javë ose dy javë pas tubimeve. Kjo është zakonisht koha kur njerëzit e infektuar fillojnë të tregojnë simptomat dhe sëmurën rënd deri në pikën e shtrimit në spital. Por Dr. Lin thotë se përhapja e virusit mund të jetë e kufizuar midis protestuesve. Because we know that a lot of spread tends to Të jesh jashtë në mjedise të hapura në vend se të jesh i mbyllur. Në fakt, mund të jetë e favorshme nga pikpamja e kontrollit të infeksionit. Ne e dimë që ka më shumë prirje për përhapje të virusit në zona të mbyllura me qarkullim jo të mirë të ajrit. Në mjediset e hapura, jashtë objekteve, ku ka një qarkullim të mirë të ajrit, mund të ketë më pak rrezik të përhapjes së virusit. Me daljen e diellit, rrezet ultraviolet në fakt mund të vrasin virusin, por kur bëhet fjalë për transmetimin e sëmundjes, është vërtet e vështirë të parashikosh. Pamjet nga protestat tregojnë për përdorim të gjerë, por jo universal të maskave që mund të kufizojnë shpërthimin e mikrobeve në ajër. Kjo funksionon vetëm nëse të gjithë përdorin maska. Ndërsa numri i rasteve të koronavirusit në Shtetet e Bashkuara i afrohet 2 milionçit, disa amerikanë po balancojnë rrezikun shëndetësor me ushtrimin e të drejtës së tyre për të protestuar. Ndërkohë sondazhet vazhdojnë të tregojnë se një shumicë e qartë vazhdojnë ta shohin si përparësi frenimin e koronavirusit.